Do vazhdojmë me rubrikën horoskopi ditor dhe shënojmë ditën sot të gjithmonë si pas parashikimit të astrologëve dhe atyre ekspertve të cilët merren me këtë qështje dhe të shojmë të gjithë bashkë se qëfar në thot parashikimi për sot, 25 shtatur. Dhe pa umbur kohë, vazhdojmë me shenjën e par dashi për rezultate sa më të mira përpiquni që të mos merni asgjë më seriosisht sa duhet, sidomos në marrëdhëniet një me një. Këtë shtun, lidhja Venus-Saturn mund t'ju bëj konfuz dhe t'ju bëj të mendoni se diçka është shumë e rëndësishme, kur në të vërtet nuk ka kurfar rëndësie. Demi, do të keni të lehtë për qenë sa më bujar me partnerin, njerëzit e dashur apo kolegët në punë këtë shtun, por mos jepni më shumë se sa duhet pasi rrezikoni të mbeteni vetë bosh. Thonë se bamirësia nisë në shtëpi, kështu që kujdesuni për nevoja tuaja emocionale fillimisht. Binjakët, për gjatë javëve të fundit mund të keni pasur përplasje dhe tensione në shtëpi, por tashmë këto ditë janë pas, ndaj qëndroni sa më pranë partnerit dhe njerëzve të dashur, keni shumë gjëra për të gëzuar, pos mos e shpërdorni kohën me zënka të kota. Gaforia, nëse duhet të shpenzoni kohë për veten, bëjeni, nuk ka nevoj të kërkoni leje askujt, duke qenë një shenjë ndjeshme, gaforia ka tendencën që ndonjëherë të shkëputet nga jeta e përditshme për të marrë veten. Luani, nëse keni bërë diçka në të shkuarën për të cilën tashmë jeni penduar, do të keni tendencën për të ndrequr, por planet sugjerojnë që nuk është ide e mirë. Gjasat janë që të tjerët e kanë haruar, kështu që përse ta ngrini edhe një herë si problem. Virgjëresha, asgjë nuk vjen fale, sa do e vogël apo e parëndësishme të jetë ajo. Nëse nuk e kupton tani, në fund të muajit kjo do t'jetë tepër e qartë. Çfarë do lloj gjëje të jeni duke përfituar falas, do t'ju duhet gjithsesi të paguani. E mira është që mund të përballoni. Peshorja, bëni çfarë mundni për ndihmuar një mik, por bëni kujdes dhe mos e vini veten në pozita të tilla që ta bëni këtë gjatë gjithë kohës. Ndonjëherë mund të jeni më ndihmues sa duhet në dëmin tuaj. Mos lejoni që të tjerët t'ju shfrytëzojnë. Akrepi, mund të keni tendencën që të mbyllni njërin sy për dikë që nuk e meriton, që nuk do t'ua di as për faleminderit, kështu që ndoshta është më mirë të tregoheni të egër, fatkeqësisht disa njerëz mësojnë vetëm në këtë mënyrë. Shigjetari, nëse duhet të bëni figurë të mirë tek punëdhënësit apo njerëz që janë në gjendje t'ju ndihmojnë, mos u tregoni të turpshëm, pavarësisht tendencës që do të keni guxim për të mos u treguar shumë insistues, guxoni. Ata do t'ju shohin me një sy tjetër. Bricjapi, mund të arrini thuaj se gjithçka, por duhet të besoni në vetvete. Lidhja Venus-Saturn mund të shkaktoj dyshime tek aftësitë që keni, por nëse i tejkaloni dhe vijoni, para mund të arrini gjërat të cilat do të marrin edhe vlerësimin e rivalve tuaj. Ujori, keni aftësinë mrekullueshme për të arritur atë që dëshironi, edhe kur të tjerët nuk duan ta keni. Kjo aftësi do të jetë ndihmë e madhe nesër kur të ndiqni një objektiv që keni kohë që mbani të fshehur. Dhe shenja e fundit peshqit, nëse një mik bën një gabim, mos e bëni të madhe sa duhet. Ata do të përgjigjen më mirë nëse tregoheni të ndjeshëm. Nuk është fundi i botës, ndaj tregojeni se i kuptoni dhe ndihmojeni që herën tjetër ta bëjnë siç duhet.